Zonja dhe zotrinj, mirë se takohemi në ekranin e servisit publik. Maqedonia e Veriut zgjodhi presidentin e ri. Në bazë të vlerësimeve të organizatave ndërkombëtare, KSZ organizoi suksesshëm të dy rrethet zgjedhore. Megjithatë, mbetën këshillat dhe drejtimet e ndërkombëtarëve që vendi të fokusohet për reforma në legjislacionin zgjedhor. Për nevojën e ndryshimit të kodit zgjedhor dhe për organizimin e presidencialeve, do të bisedojmë me zëdhënësin e KSZ-s, Admir Shabani. Mirë se takohemi, faleminderit edhe një herë zotri Shabani që pranuat ftesën në TVM2. Faleminderit edhe juve që treguat interes. Fillimisht zotri Shabani, nëse mundeni të jepni një vlerësim për procesin zgjedhor të 5 majit dhe pse jo të bëni një krahasim me organizimin e këtyre zgjedhjeve me ciklet e kaluara zgjedhore. Atëherë ishte një proces me të vërtet mirë i organizuar. Gjithçka shkoi sipas planifikimeve tona, nga vetë fakti që bisedohej për zgjedhjet e rregullta, gjithsesi zgjedhjet e rregullta presidenciale. Ne si Komision Shtetëror i Zgjedhjeve patëm kohë që të bëjmë të gjithë planifikimet e nevojshme duke u nisur nga planifikimet për furnizime publike, planifikimet sa i përket çështjes së trajnimeve të organeve zgjedhore, patëm kohë që organet zgjedhore t'i kompletojmë në kohë, të zbatojmë trajnimin e organeve zgjedhore në kohë, të kthejmë edhe njëherë t'i realizojmë të gjithë furnizimet publike, tashmë jo në variantin e përshpejtuar, si që kemi përdorur edhe zgjedhjet të tjera, mirë po në variantin më transparent të mundshëm duke i realizuar këto furnizime publike me shpalje në web aplikacionet e biros për furnizime publike, të më thënë gjithë shka shkojë duke pasur së pari parasysh transparencën e këti cikli. Patëm disa risi, thjesht këtë na mundsoi koha që patëm në dispozicion, u fokusua më tepër në procesin, prapë të them, në procesin e trajnimeve, bëm risi në këtë proces, gjë që ndikoi edhe në rezultatet finale tek organet zgjedhore për të zbatuar këto zgjedhje. Sigurisht që këto zgjedhje, lirisht mund të themi që ishin zgjedhjet ndoshta më mirë të organizuara deri më tani, për dallim prej zgjedhjeve të tjera ku ne si Komision Shtetëror i Zgjedhjeve kemi pasur sfidë kohën, sepse të gjithë këto zgjedhje janë të realizuara në afate jashtëzakonisht të shkurtra që na ka pamundsuar neve si Komision Shtetëror i Zgjedhjeve që të bëjmë planifikime adekuate. Andaj, koha si faktor këtu ndikoj shumë dhe nëse i krasojmë organizimin e këtyre zgjedhjeve, atë që e patëm ne si Komision Shtetëror i Zgjedhjeve, gjatë këtyre zgjedhjeve dhe zgjedhjet e kaluara, gjithsesi zgjedhjet e parakohshme parlamentare, po edhe zgjedhjet lokale, këto zgjedhje ishin jashtëzakonisht më mirë të organizuara në secilin segment. Më tregoni se me çfarë probleme ose dileme u ballafaquat më së shumti gjatë organizimit të dy rrethëve zgjedhore? Absolutisht po, sigurisht nuk mund të jetë gjithçka perfekte, patëm edhe ne mungesitë tona, mirë po mungesi relativisht të vogla. Kryesisht problemet që na u paraqiten ishin problemet me një numër të vogël të zgjedhësish, të cilët nuk e gjetën veten në listën zgjedhore, edhe pse Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve bëri disa apele që votuesit të bëjnë kontrollin e të dhënave të tyre në listën zgjedhore. Mirë po hasëm në një numër të vogël të zgjedhësish, të cilët nuk e gjetën veten, shkaku i skadimit të dokumenteve, shkaku i dy raundeve e kështu me radhë. Patëm edhe disa probleme të vogla teknike që u shfaqen në raundin e parë, mirë po Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve reagoi atë shpejt sa që mbrenda fatit 2 javor që patëm në dispozicion për raundin e dytë, nuk patëm, lirisht mund të themi që nuk patëm qoftë edhe një problem të vogël. Aktualisht, siç përmendet, një ndër problemet kryesore me të cilat KSZ përballet mes dy cikleve zgjedhore është pamundësia për të përmirësuar gabimet me kundërshtimet e drejtës zgjedhore që nuk arriten të gjenë vetëm në rrethin e parë. Sa raste të tilla keni pasur me 21 prill dhe me 5 maj? Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, duke pasur parasysh që mund të shfaqen këso lloj rastesh, vazhdimisht bënte apel që qytetarët, të cilët nuk mund të gjejnë veten në listën zgjedhore në qoftë se shfaqen
përpara organit zgjedhor gjithësisht përpara Këshillit zgjedhor që të lëshojnë kundërshtesë për mbrojtjen të drejtës së tyre zgjedhore dhe sa i përket kësaj çështje në raundin e parë deri te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve gjithsej patëm 14 ankesa kundërshtesa në fakt prej të cileve vetëm një kundërshtesë u pranua. Shkaku i kundërshtesave të cilët u deponuan te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ishte pikrisht kjo, që këto njerëz, edhe pse posedonin dokumente tani më valide për identifikim personal, nuk gjendeshin në listën zgjedhore, ndërsa i vetmi rast tek i cili u pranua kundërshtesa ishte shkaku i paraqitjes së qytetarit në vend votim të gabuar. Me kontroll që u bë në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve u konstatua se i njëjti duhet të votojnë në vend votim tjetër, me çka qytetari u udhëzua dhe e kryejti të drejtën e tij të votës. Ndërsa sa i përket raundit të dytë të zgjedhjeve, patëm vetëm dy ankesa sa i përket çështjes së mbrojtjes së të drejtës personale. Kryesisht kundërshtesat ishin për të njëjtën gjë. Qytetar që në ndërkohë, kur them në ndërkohë kam fjalën pas mbarimit të shqyrtimit publik të listës zgjedhore ose në të njëjtin period, nuk e kanë, edhe pse kanë nxjerrë dokumente personale të reja, nuk kanë kërkuar në organet kompetente të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, gjithsesi në zyrat rajonale të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve që të regjistrohen në listën zgjedhore, shkak kjo sepse lista zgjedhore vendoset në shqyrtim publik duke pas si datë finale të gjithë personat të cilat janë të moshës madhore, të cilat kanë aftësi veprimi, janë qytetarë të Republikës së Maqedonisë së Veriut, kuptohet, dhe kanë dokument valid për identifikim personal. Në qoftë se në ndonjërit prej qytetarëve në ndërkohë, para datës të përcaktuar për mbajtje të zgjedhjeve, i skadon dokumenti për identifikim personal, atëherë të dhënat e atij qytetari nuk janë në listën zgjedhore. Në ndërkohë, kjo vetëm si sugjerim edhe në të ardhmen, në qoftë se nuk ndryshohet, kuptohet diçka, në ndërkohë këto votues, po gjëse nxjerrin dokumente të reja, detyrimisht duhet të paraqiten përpara organeve kompetente, gjithsesi zyrave rajonale të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Puna e KSHZ-s u vlerësua pozitivisht nga ndërkombëtarët, megjithatë OSB dhe ODIHR ka pasur vërejtje për kodin zgjedhor. Një nga mangësitë që ndër vitet varitet është se nuk ka dispozitë ligjore ose pikërisht kjo që e përmendni tani. Edhe kësaj radhe u provuan nga e drejta e votës personat që nuk gjetën veten në listën zgjedhore dhe nuk votuan për shkak të skadimit të afatit të dokumentave, por edhe personat që mes dy cikleve kanë mbushur moshën 18 vjeçare. A do të insistoni tek partitë politike për reforma në legjislacionin zgjedhor? Ti kthehemi së pari lëvdatave nga OSB ODIHR, që janë jashtëzakonisht pozitive për organizimin e këtij procesi zgjedhor, mirëpo si zakonisht misionet të cilët e vërojtojnë punën e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, konkretisht zgjedhjet, kanë vërejtjet e veta, që në rastin konkret janë vërejtje adekuate, pasi që edhe vetë ne e theksuam që patëm disa raste të cilat u shfaqen ndërmjet dy raundeve, po edhe në raundin e parë, duke pas parasysh këtë ju që e parashtruat si pyetje. A mendoni se është koha e duhur për reforma në legjislacionin zgjedhor? Zakonisht pas mbarimit të çdo cikli zgjedhor, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve bën analiza, duke patur parasysh të gjitha mangësitë, të gjitha problemet të cilat shfaqen gjatë realizimit të zgjedhjeve. Sigurisht, në qoftë se hapen ndryshimet në kodin zgjedhor, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve është pikrisht ai i cili duhet dhe ka atë të drejtë, pasi që punon realisht me kodin zgjedhor, që të kërkoj të kërkohet mendim nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, dhe duke pasur parasysh aspektin praktik të implementimit të këtij kodi, që të jap edhe mendimin adekuat të sa i përket jo vetëm kësaj çështje, po edhe çështjeve të tjera. Sigurisht që ne i kemi bërë analizat tona dhe do të vazhdojmë të i bëjmë analizat tona, duke patur parasysh synimin e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, që secilit votues, secilit qytetar t'i garantohet e drejta e votës.
Muen e kaluar, kryetari i KSHZ-s Derkovski tha qartë se pas zgjedhjeve presidenciale do të hap temën për nevojën e patjetërsueshme të ndryshimit të kodit zgjedhor. Pasi që me tekstin aktual ligjor, tha ai, është shumë vështirë të punohet. A keni vendosur se kur do të filloj debati rreth kësaj? Sigurisht që po. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve jo vetëm që bën analizat, po edhe insiston dhe do të insistoj tek organi kompetent për sjelljen dhe për ndryshimin e ligjeve, konkretisht në rastin ton të kodit zgjedhor, që të merë parasysh mendimet tona në lidhje me çdo aspekt të procesit zgjedhor. Edhe njëherë të kthehemi për posë çështjes personave të cilët mbeten jashtë listës zgjedhore, do të kemi edhe me siguri do të kemi edhe çështje tjera që do t'i propozojmë si mendim deri te organi ligjdhënës sa i përket përmisimit të procesit zgjedhor. Kur do të filloj debata rreth kësaj? Këtu nuk është vetëm lista zgjedhore, këtu është procesi i trajnimeve, është çështja e diasporës, janë edhe shumë çështje tjera të cilët ne do t'i prekim duke patur parasysh rezultatet dhe numrat të cilët flasin se do është e nevojshme një farë ndryshimi sa i përket procesit, sa i përket realisht mirëvajtjes së proceseve, ngritjes paraqitjes së votuesve, ngritjes së interesit votuesve e kështu me radhë. Kur do të filloj KSHZ-ja të bëj këtë gjë, me njëherë, sa po ta bëjmë raportin final të këtyre zgjedhjeve, tani më jemi duke kryer bisedime me bashkëpunëtorët e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, të cilët në vazhdimësi përkrahin jo vetëm punën e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve në përgjithësi, po edhe reformat të cilët supozojmë se duhet të bërë për ta precizuar, për ta rregulluar akoma më mirë procesin zgjedhor. Ne jemi në bisedime për të organizuar disa punëtori që pikrisht do të fokusohemi në atë se çka ka ndodhur gjatë këtij procesi zgjedhor, cilat ishin mangësitë dhe cilat janë ide dhe propozimet tona për të ardhmen, për ta përmirësuar procesin zgjedhor në përgjithësi. A mendoni se me këto ndryshime do të lehtësohet puna dhe organizimi i zgjedhjeve të ardhshme të KSHZ-s? Absolutisht po. E kemi cekur disa herë që çdo ndryshim është i mirë se ardhur, çdo ide e re për përmirësimin e procesit si proces është i mirë se ardhur, çdo teknologji e re e inkuadruar në procesin zgjedhor është e mirë se ardhur dhe e mirë pritur në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, në qoftë se ai ndryshim është në suazat të normave të kodit zgjedhor. E tash në qoftë se ndodhë në një ndryshim në kodin zgjedhor, ne do të jemi ata të cilët do të tentojmë dhe do të kemi me siguri sukses që në mënyrën më të mirë të duhur të implementojmë bile dhe normat e reja. Ashtu si në fakt, jemi duke e implementuar normën e kodin zgjedhor sa i përket pagesës kampanjës së kandidatëve për kryetar komunësh dhe kandidatëve për kryetar shteti, ndryshim i cili ju dha KSHZ-s shumë afër shpalljes së zgjedhjeve, edhe pse është rrisi për ne jemi duke e kryer edhe këtë punë me sukses. Çfarë tjetër do të nevojitet të precizohet në kodin e ri zgjedhor me të cilin do të lehtësohet puna e organizimit të zgjedhjeve? Nuk është në pyetje se çfarë do të duhet të ndodhë që të lehtësoj punën e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve e ka për obligim që t'i zbatoj normat e kodit zgjedhor. Qëllimi vetëm këtu është se si të lehtësohet qasja në procesin zgjedhor të votuesve. Tek e fundit, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve i zbaton zgjedhjet me qëllim parimor votuesin. Për ne se cili votues është kyç, për ne se cili votues duhet të ti mundësohet e drejta e votës, andaj shpresojmë që çdo ndryshim që të vi në drejtim që votuesve që siguroj qasje sa më të mirë në procesin zgjedhor, ndryshim që do të siguroj votuesve qasje sa më të lehtë në procesin zgjedhor, ndryshim i cili se cilit votues, tu i kam fjallën për secilës kategori të votuesve,
t'ju siguroj realizimin e të drejtave të tyre sa i përket zgjedhjeve. Në fakt, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, edhe pse nuk pati ndryshim kodi zgjedhor, kësaj radhe vlen të cekim dhe është gjë e mirë edhe të promovohet bile, bëri një hap më tej me çka u mundsoi afër 71 votuesve të cilët gjendeshin të stacionuar në dy shtëpi pleqve si pilot projekt, gjë që nuk është e paraparë në kodin zgjedhor, mirë po asë që kishte penges kodi zgjedhor për realizim të një projekti të tilë, që edhe këto njerës, këto votues të realizojnë të drejten e tyre të votës. Shpresojmë që çdo ndryshim, ose çdo hapsir të cilën mund të shfrytëzojmë, të jetë në po të njëjtin drejtim. Një edhe e dyta ishte vetë Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, që edhe pse nuk është detyrë e Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve, siguroj rampë dhe motor për qasjen e për vend votimet për personat me handicap. A është diskutuar me zëntarve të KSHZ-s për nevojën e një njësie zgjedhore ose për votim elektronik që do të riste numrin e votuesve në vend dhe në diaspor? Se përket tyre diskutimeve, janë diskutime të përdiqme të cilat bëhen në hapsirat e Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve. Së pari, çështja e votimit qytetarëve tonë të cilët të gjenden me qëndrim të përkohshëm dhe punë jashtë vendit. Tani më një kohë të gjatë promovohet si ide nga vetë Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve se nevojitet ndryshim në këtë pjesë duke patur parasysh numrin e vogël të qytetarëve të cilët paraqiten për të realizuar të drejtën e tyre të votës në për përfaqësitë diplomatike konsulare të Republikës së Maqedonisë së Veriut jashtë vendit. Mirë po edhe duke i krahasuar me harxhimet të cilët bëhen për të realizuar këtë votimin e kësaj kategorie të votuesve. Disa herë është cekur nga kryetari, nënkryetarja edhe antarët e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve se në të ardhmen do të ketë nevojë që të sillet ndonjë ndryshim në këtë aspekt, qoftë të hapen vend votime ku qasja e qytetarëve do të jetë shumë më afër, qoftë të bëhet diçka në drejtim të lejes së votimit, faktikisht të votimit të këtyre qytetarëve në formë elektronike ose në ndonjë variant tjetër që një do ta mundsoj edhe një herë do të ngrit numrin e votuesve shkaku i qasjes më të afër të këtyre qytetarëve për ta realizuar këtë drejt, bile, edhe që ti ullë edhe shpenzimet sa i përket realizimit të votuesve në diaspor. E kam fjallën kur një njësie zgjedhore dhe votimi elektronik do të bëtë realitet të këne, zotë Rishabani? Është pak herët të diskutojmë për këtë qështje, jo që nuk egzistojnë ideja, jo që nuk egzistojnë vullnet, mirë po është shumë herët realisht, ndërsa sa i përket çështjes së njësive zgjedhore, edhe pse tani duke realizuar zgjedhjet presidenciale nuk e vërejtëm si ndonjë problem, mirë po, kur do të vi koha e mbaqjes së zgjedhjeve parlamentare që tani më edhe ne do të fillojmë me përgatitje sipër, do të hasim në situata të disbalansit ndërmjet njësive zgjedhore, situatë kjo që përsëritet se cilën cikël zgjedhor se përket zgjedhjeve parlamentare. Edhe në kur ne e shohim gjendje faktike, atëherë nevojitet edhe ndryshimi i kufive të vetënjësive zgjedhore. Këto raste... Mi po i diskutoni, është fjallë. Absolutisht po. Ekziston ideja. Absolutisht po. Vazhdimisht diskutohen, vazhdimisht logariten varianta, mirë po janë organet tjera ato të cilët sjellin ndryshime në qoftë se pyetet Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, e theksoj edhe njëherë, jemi të gatshëm dhe do të jemi edhe të përgatitur që në çdo kohë të japim idejet tona si Komision Shtetëror i Zgjedhjeve sa i përket të gjithë çështjeve të cilat u tangojnë zgjedhjeve në përgjithësi. Nëse kanë ndryshimet e kodit zgjedhore, mendoni se duhet ndryshuar edhe metodologjia e përpunimit të ashurimit të listës zgjedhore?
Në qofë se Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve dëshiron që se cili qytetar i cili plotëson kushtet të parapara në kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut, si dhe kushtet e parapara në kodin zgjedhor, dhe në qofë se vjen eventualisht e ndryshimet e kodin zgjedhor, duke pasur parasysh qëllimet e Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve që se cili votues i cili plotëson këto kushtet të jetë në listën zgjedhore, atëherë detyrimisht duhet që edhe metodologjia për përditësimin dhe për udhëheqjen e listës zgjedhore të pësoj ndryshime konkrete. Shkaku i metodologjisë tanishme në paraqitjen në situata që i theksuam edhe në pyetjet më parë, ku ndërmjet dy raundeve ose qytetarë të cilët në kohën kur ndodhe dhe inspektimi publik i listës zgjedhore, u skadon dokumenti për identifikim personal dhe pastaj nuk paraqiten në zyrat rajonale, mbeten jashtë listës. Kjo ndodh shkaku i metodologjisë së tanishme me cilën u thiqet lista zgjedhore, ku për pos kushteve të parapara, edhe njëherë e theksoj në kushtetutë dhe në kodin zgjedhor, në bazë të kësaj metodologjie, qytetari që të jetë pjesë e listës zgjedhore nevojitet që të ketë edhe dokument për identifikim personal, dhe më thënë letër njoftim ose pasaport. Ndërsa çështja e letër njoftimit dhe pasaportës është vetëm si rezultat dhe shërben si dokument për realizimin e të drejtës së votës, jo edhe për fitimin e të drejtës së votës. Tu e kam fjallën si çështje konkrete në qoftë se vinë deri tek ndryshime se përket metodologjisë. Në këto lloj raste, atëherë nuk do të kemi qytetarë të cilët do të mbeten jashtë listës zgjedhore. Në rastet kur zgjedhjet kanë dy raunde, si për shembull zgjedhjet për kryetar komune, zgjedhjet për kryetar shteti, që hipotetikisht ekziston mundësia që të kenë dy raunde, atëherë edhe kjo situatë do të mundej që të evitohet me metodologji të reja. Me që vitin e ardhshëm duhet të mbahen zgjedhjet e rregullt të parlamentare, çfarë do të bëjë KSZ gjatë kësaj periudhe, ku do të fokusoni me aktivitetet? Pasi që të mbarojmë me raportin final të zgjedhjeve presidenciale, do të organizojmë një sër aktivitete tjera që do të na mundësojnë në planifikim më adekuat të zgjedhjeve parlamentare, të cilet do të jenë vitin e ardhshëm sipas kalendareve të zgjedhjeve. Në këto punëtori do të fokusohemi edhe njëherë të theksoj më tepër në planifikimin, më tepër në detektimin e nevojave që të mbajmë tani më traditën e organizimit të mirëfill të zgjedhjeve fair, demokratike dhe të mos e prishim tani më imazhin e zgjedhjeve presidenciale. Unë kaq pyetje pata, nëse keni diçka për të shtuare që nuk ju kam pyetur, urdhroni. Absolutisht po, kam një falemderim të jashtëzakonshëm të gjithë organeve zgjedhore. Këtu e kam fjalën për komisionet komunale të zgjedhjeve dhe këshillave zgjedhore, të cilët e kryetën punën e tyre në mënyrën më të mirë të duhur, të cilët në përgjithësi ndoqën të gjitha udhëzimet dhe rekomandimet e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve dhe rezultati faktikisht ishte edhe evident. Mirë po, këtu mos haroj edhe parashtrustit e listave të kandidatëve gjithësisht shtabe zgjedhore, të cilët gjatë tërë kohës u thoqen një kampanjë fair dhe demokratike dhe u sollën në mënyrë demokratike gjatë gjithë kohës, si dhe e kam patjetër që ti falemenderoj të gjithë qytetarët, të gjithë votuesit për pjekurinë e treguar dhe gjithashtu mediat, të cilët në çdo kohë kontribuan që ky proces të jetë kështu siç ishte. Mediat ishin në krah të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, andaj një falemnderim i jashtëzakonshëm edhe për mediat, ndërsa në përgjithësi të gjithë këto që i ceka kanë kontribut të jashtëzakonshëm për suksesin e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për këtë cikël. Zotëri Shabani, faleminderit që ishit pjesë e intervistës e vore në TVM2. Faleminderit edhe juve.
Të nderuar të lishikues, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim, javën e ardhshme.